zemra e kryn punën, zemra e përmbush obligimin, zemra e lën borxhen. Edhe e fiton se vapin ai sikur se me, sikur një njeri i, i shëndosh 100% që e bën të njëjtën punë. Por edhe e kundërta. Njeriu me dashje më e bën një punë të keqe me zemër e në pamundësi për me e kry, rrezikon me rrezikon me ungarku me përgjithësi. I dërguari sallallahu alejhi dhe sellem lidhur me këtë e thot men hem bi hasanatin fe lam ya'malha kutibet lehu hasenetun kamile. A i cili sinqerisht dëshiron me e bo një punë të mirë, por nuk e ban. Sinqerisht dëshiron e nuk e ban. Mendoj se bëhet shumë e qartë, pse nuk po e ban, se s'po ka mundësi, dirësa po e synon sinqerisht. A ti i shkryo, thëtë si kurse me e pas bëhë. Por a që sinqerisht do në me e bo një punë të keqe, edhe e len nga pa mundësia, edhe a ti i shkryo, si kurse me e pas bëhë një punë të keqe. Të thëtë prap, i merë mer, edhe meritat, edhe shpërblimet, por i merë edhe përgjëgjësitë ose e kundërta. Ose një, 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 një aspekt tjetër. Gjymtyrat mm -hmm. Të mund të bëjnë vepra të mira, por zemra nuk është në rregull. Çfarë ndodh me këtë njerëz? A mund të më bujar çka çka po them do një shembull konkret? Po. Çohet njeriu me u fal. A mund zemra se ka në rregull? Me çat namaz çka bën? Shkon në xhenam. Munafiku për shembull, hipokriti. Pse punë e jashtme edhe pëmjën e formën, këtë e ka si, si njëri në nështrum, veç përshkak se zemrën nuk e ka në, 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 në drejtimin e duhon, a i njëri dështon. Dhe më thonë, këtu, këtu është rëndësia e zamrës edhe, edhe e shëndetit saj.